Pra, nga kë kanë, vërtet Balkani, apo një piesë e mire Balkanit, ka qenë në influencën e Rusis, deri në vitin 90. Tani, kja është prish, ka ngel vetëm Serbia, dhe i vetëmi grëmsh ku të kapet është Kosova. Pra na i në Rusi gjatë ty në 20 vjetëve, apo 25 vjetëve, janë marrë ka shumë me Kosovën. Në Kosovë, në Rusi, sot ka një bibliotek tanë me libra për problem në Kosovës. Që nga presidenti Jelcin, ishë presidenti, që nga ishë kryeministri Bashkimit Sojdi Grishkov, që nga ishë kryeministri i Rusis Primakov, ministri jashtëm, edhe kanë shkru libra për Kosovën, pa folë për qindra, qindra artikuj, sa e për me binje, që Rusia apo Moska zyrtare nuk është marrë me asnjë zonë të nxehtë sa është marrë me Kosovën. Pse? Sepse pikrisht ka gjetë një ngrem shpajtëmon për të shtetë tek Serbia, apo për Serbinë për ta pas të lidhën mas vetës.